رات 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 يعني شو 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 Bio që to, dhe të shkuaj ma atë një vjetë me atëm me mund një prish pak, se është shumë rëzdek, se këta këtë majën, që? O, sa gol, gjivë ola pështaj, sa gol, sa gol, sa gol. Ata ojnë kajnë vlasë Kryje, kryje! Ej, o e te, që sa shonë dërpëngina se? Se va, dërpëllis të kore që këtë, shaja se prishin dhe. Dërpëllis të kare që këtë. Vajdo, ne. Dërpëngin i besë. Я мочь вам. Эй, вас там один фуш. Ora,